Por nëse i referohemi fakteve, shifrave, statistikave që deri më tani 70% janë prenotuar, ka vend për ne shqiptarët që duam të vim nga Tirana apo qytetet e tjera në Sarand? Vend për shqiptarët pa dyshim që ka, pasi shqiptarët i gjejnë forma se si mund të gjejnë komunikimin e tyre, por në rast se do të flasim për prenotime në mënyrë klasike për industri dhe në momente të caktuara, e vërtet është se mund të gjejnë vendet, por çmimet do të jenë shumë të larta. Pse? Kjo lidhet me faktin se hotelierët ndjekin një model dhe një praktikë të tillë ku një pjesë të rezervimeve i deklarojnë si stop selling, pra stopojnë shitjet me qëllim për të shfrytzuar në një moment të fundit ku do të ketë kërkesë më të lartë dhe çmimet do të automatikisht do të lartësohen nëse do të ngrihen. Pra, është ai sekreti i shërbimit turistik që funksionon në çdo vend dhe ne kemi marrë si model dhe implementojmë në momentet e caktuara. Zoti Çipa, keni zgjeruar sezonin veror, pra nuk mund të flasim më për korrik gush që ishte piku, flasim zgjerim në paketat e juaja dhe ka interes? Jo, kjo pyetje më pëlqen fakt se nuk po flas me pasion në këtë moment, po flas me një realizëm, pasi siç ju thash, unë më mëngjes ndodhem në portin e Korfuzit, në drek ndodhem në Sarand dhe në bazditë ndodhem në Durrës. Pra, është natyra e aktivitetit e cila më jep të mundur të updateojm në lidhje me informacionin në çdo moment të ditës. Tashi, sezoni i zgjatur. Prevalon në këtë rast Durrësi, pasi edhe operatorët pra ne fillojnë operimin të paktën duke garantuar nga fillimi i muajit qeshor deri në fund të muajit shtator, ku përfshihet rreth 120 ditë të garantuara në nivel operatorësh. Dhe flasim për një numër të konsiderueshëm turistësh, të cilët bizotron tregu për lak, të cilët janë klasikët, janë ata të cilët kanë shpëtuar territorin e Shqipërisë në momente të vështira, por edhe në momente në ditët e mira të saj. Kemi pastaj skandinavët, të cilët operojnë po në këtë formë. Dhe pa dyshim, kemi dhe tregjit tjera të Europës lindore, le themi, të cilët edhe ato janë në prezencë më të ulët në krahasim me dy tregjet që unë përmenda pak më parë. Dhe sezoni është zgjatur të paktën me 120 ditë të garantuara në tregun e Durrësit, më pak në tregun e Vlorës, ndërsa në Sarand është inekzistent, le themi, ky lloj operimi 120 ditëve nga operator, por për fat mund të flasim deri në 150 ditë, të cilët turistët janë prezent në Sarand. Nëse më pyesni në mënyrë të garantuar, jo. Por në mënyrë në prezencë të konsiderueshme, ju mund të shikoni nga fillimi i prillit ose nga fillimi i majit, jam shumë korrekt, deri në mesin e muajit tetor, ju mund të shikoni në Sarand prezenca turistike është e konsiderueshme dhe pa ndryshim, le themi, nga ana vizuale krahasim me muajt e tjerë.